Arba, si pas te, sa po mundet me funksionu kjo dy isha brenda një shtëpije të izoluar? Ardizane, kom menu që mëj me përbalu, ama zdo menu të peshovitin që veç poronu në shëm. Sa? Edhe, fjallë të këti po më prejkin shëm edhe e mërzisin shëm. Cilat fjallë? Ardisa, une nuk e kom logarit, këto veç me pot një tarën e këto, po e kom logarit sikur... Që më thonë, si familje, se ka shumë gjona se din kjo ju tjërët, edhe mënyra që sillet, mënyra që më shumë full, më vrojnë shumë. Edhe jam shumë e mushte. A është sillë mërgimi në një moment keq me ty? Sa jeni po flasë aty mrenda shtëpisë? A është sillë një moment keq, apo atë ka thonë një fjallë cilën e ke marrë për keq? Po. Cila ka qenë ajo? Shumë pak ka rëndësi, kjullet i fazel rrugën e vetë, tonë e temen, ama është shumë i nati, fjallat që mbrovi ma shumë ti, kje që më tha, para krejtve, ty të bëj për 5 pare. Mërge? Ardis, për këtë fjallë që i këmë thunë para krejtve, së është të vërtet, tash, në ka ndodhë do të kalzova që është fështirë mës neve dëve se momentin që dojna me folë diçka ose e kundrështojna një tjetërin se cilët disene do me thonë kjo dhe për mu ndi për ketë normal që i kina posë diçka edhe mundet momentin që më thotë kjo mëse shembol qes keq, apo unë i tham aden, është, janë fjallë të ronda këto, po nuk e di. është fështirë. Veq unë e kum vendos për deri sa kësa i dhomin fjallët e mija, edhe për deri sa i dhomin gjestët e mija, kisha thonën që për deri sa e ka vendos me ardhë këto, edhe na jena konë jashtë edhe e kena vendosë që na u ka nda rrugët, jo e kena vendosë, na u ka nda rrugët në momentin që vjen këto, mendoj që kjo është një vajzë e fort edhe mundet mi përballu këto, pa mërë parasuj se qka është kanë djenë kurse e dina vetë që para se me arë një cma ja u mi ka që është 2-3 muj kjo që na u ka nda rrugët neve edhe mendoj që duhet njeri me përbalu këtë sen. Unë për veti po të thamë, është fështirë, se të regova, po tu të me këshirë jetë a vazhdanë. Dere sa ka posë këtë kuptime, nuk përdu me përmendë për që nuk ka ndarë rukëtë.